Mërë taktikë, i peshtrinë sovranitetin, pëse taktikë? Shko shoki. Bishë, aja, pret. Se pret, Leta përmbyll, pas ta i reagon. Thema erët, Zoti Kurti e ka provoku situatën. Nuk e thash hiç këtë fjalë. Absolutisht ju. Ti. Shiko, theje filmin. Jo shiko, jo, pret nga. Shiko, theje filmin se nuk thash. Pret, se nuk thash. Jo, the. E po nuk kum thon. The mas nëna thellë nuk jeni legale. Para më no dhe legale kushtrimit për nisa. As çashtu. Jo, as çashtu. Ti ki problem me të kuptuimit, do shoh. Jo, ajo është legaliteti, ishte lapsus lingua në atë moment. Jo, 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 nuk jeni ndëgjuar. Nuk jeni ndëgjuar. Më thon, le të ndëgjojmë. Me vetë që Albin Kurti, që vi ja Kosovës, nuk i ka zbatu. E, ma vërshë në dëkomtore është ilegale. Do që nuk për respektor ligjin që vete ke punë, si republikë. Cëllat marveshën nuk këtu i zbatu? Cëllat? Marveshën ti din, 2018-ës përkasisht manastirin e Deçonë. I din ti cëllat jonë. Po, manastirin po. Po, menua që për supozon për... A për apëshë që do mohon ti e dalash që nuk në Deçonë? Jo, jo, s'jo më... Ti e dalash, u fulan përgjësi. Ti the legalitet, the Kurti e ka provoku situatën. Zgjedhjet thash, nuk kanë legitimitet popullore dhe demokratike. Ai ka shti, vishpak, ai ka shti Serbia me dhonë dërëshe. Ai ka shti. Po shalë. Ai ka të rishë për listë për policisë Kosovës. Qa jo është provokemi Serbisë? Vesh një përgjizje dush me dhonë. Kurti s'ka posë qa me butë jetër për s'ke zbatu kushtetutën. Atin kushtetutë nuk shkruan nëse Vushiqi i largon kryetor të komunave, Zoti Kurti, ka po solucionu në kohë për e filimi, solucionim normal. Do me shku në kofe edhe me dhe zë cikore. Solucioni, kurus me që situatën me bo krizë siguris, është ekzistojnë mekanizma kërës shtymja e zxedhjeve. Vucizi po bërë edhe një, sigurisht që po, po ti zbom janë i mu, se jeron në grosë këtë ti, jeron kërës tina. Pa ti pe i kombinon situata se ka këthy kretë opinion në botnohë për i vetës. A kuptoni ju? Ta shalëm një gjë, Matoshi dhe Shala. Shala, si ta shpjegojmë ne që Kurti nuk është zbrapsur kur pranoj zxedhe të reja për... për zgjedhjet të cilat edhe ai kishte quajtur që nuk kanë legitimitet. Do të thonë nuk është zbrapsur, sa ai e ka pranuar që nuk ka legitimitet. Por ti po shkon zgjedhje më një herë. Se atëherë u dash shkon zgjedhje. Po çfarë qëllimi nuk është zbrapsi, ai po arrin të shkon të nënshtroj. Ai po arrin që elementët që janë destruktiv ti fus nën ombrellën e sovranitetit. Po ti nënshtruan zgjedhje sipas kushtetutës fitore në çka? Në sovranitet, bre, kushtrim, ai sovraniteti nuk shihet tash me prek. Me çështjen e flamurit është fitore. Me çështjen e flamurit, së dyti, u hap një temë që unë shumë kom bu thirrje që të në studio dhe besoj që do të më problematizu, do të më perëndu koha kur lista serbe i fiton 98% të me banda kriminale me Vučićin zgjedhet. Besoj që e ka hap shtegun edhe për adresimin e kësaj çështje. Dhe së treti, e ka problematizu bandat kriminale, nuk është që si kemi ditë na dhe para 5 vjetë, para 10 vjetë. Po paka shumë jënë përmendu, emna, jënë problematizu. Kryeministri ka pasë që asë direkt mediat ma me renome i botërore, besoj që do të të shumë, sepse peshojnë edhe ndërkomtarë që po, zoti kryeministri, ju keni drejtë, Kosova ka drejtë, po disa nga njerëzit kryesor të politikës amerikane po menojnë që tu edhe ledhatu Serbin, ndoshta Serbia largohet kënena. Po ata ndërdije pe kuptojnë që po gabojnë. Vikendi për ndryshe ka qenë, po Shala, vikendi për ndryshe ka qenë goxha shumë me shumë zhvillime, me shumë deklarata, Shala përmendi intervista me mediume ndërkombëtare, pra prestigjioze, për Times ka patur një deklaratë, kryeministri Kurti, ku flet për raportin me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me alatës perëndimor, thot, ne kemi nevoj për ndihmën e SBA-s, mbretërisë bashkuar dhe BE-s, por kjo ndihmë nuk duhet të jetë në drejtim të qetësimit të autokratëve. Është deklarata e fundit, një deklaratë që përsëri nxit një debat në Politico, këtu në studion tonë, dhe natyrisht nxit debat në opinion publik në Kosovë dhe jo vetëm. Marë parasysh raportit së fundmi me shumë drejtie, me Shtetet Bashkuara të Amerikës, sidomos pas deklaratave të fundit. Si shpjegohet kjo deklaratë, Matoshi, nuk duhet të jetë në drejtim të qetësimit të autokratëve, thotë ndihma nuk duhet të jetë. Mas po, unë nuk pe di, se unë nuk parajykoj, as pe di për kënë e ka fjallën. Ka për Vučićin. Po, atash, a i s'pe për men. Autokratë plus, për të be, a i plus për thotë, shumës, ka dalë.
Ka dal pe, e vi pa vakive. Autokaratve po hëtë shumës. Domthon, që jon të e qetsu Putinin përëndimin, nuk jon të e qetsu, se e sheni ju kundë ofanzive. Me Putinin super, po pëse jo me Vučićin? Po hëtë shumës me po fleta, kupton, që mos ja ka gjujt Vučićit e naj e diro me aneja, se kjo problemi ti, une nuk pe para gjukoj. Une nuk pe para gjukoj, por, që ka po du me thonë është fokti, Albin Kurti duhet me këthy në rrug kushtetu sekret procesit. Sepse Vučićit se bon e pytje në sumla kushtimi me ndërhy lidhur me zgjedhjet në, në atje, në veri. Zgjedhjet ka pos mundësi kushtetu se me u rishty. Për me i konfliktit, në falë për tash, për që përgjët ti. Ma të ropre e bondave kriminal. Ka pos mundësi. Ka pos, ekzistuar mundësi ka pos. Më falë. Se me ropre e shantoshit bondave kriminal. Pse? Shiko, pse du të me ropre e shantoshit? Shiko, përëndimi, sot e ki shtypi Gjerman, shtypi Britanit, shtypi Amerikan, prefajsojnë totalisht u këthy u përmbys, do më onë narracioni për Kosovën gjithiko gjithmonë drejt në raport me Serbinë. Këto peshjeni vetë, s'kam të kajrë thamë. Jo, s'është vërtet, jo, me gjatë ketë Kosovën për përkrojë. Shiko, sot ti nuk i ke lezu gazetë. Hajde, të rekom asë në gazetë, së unë umi të të i lezu. Sot ti nuk i ke lezu, bile, bile, hajde. Times e qunë zotin Kurti, thotë si një kalamon i... i abuzum, fmini, posilet me përëndimin dhe ketë diplomat që jonë Prishtinë, thot, në privatisht, thot, jonë ka flosin keqë për të sinin njerit pa përgjershëm. Po s'pas ke lezu, thot, t'i kujgjo. Dhe përshijit kjo, ashiqore. Tash, qështja është cilat jonë hopat. Hopat është kushtetut shmeria. Duhet ekipi menaxhues me Bodroftit, çashtu thot kushtetuta, verdikti i gjykatës kushtetuese, i cili praktikisht bëhet sikur amandament kushtetut. Po ma tash. Fal, fal, ka dalë. Kjo është tash. Çaj ekip e bën e drafton statutin. Çaj statut duhet më shku edhe një herë në gjykatë kushtetuese, me kalu testin, çatë mu prezantuan tavolinë bisedimeve. Nuk mund as Eskobari, as Lajçak, as vet Kulti më shku statut. Draft statut. Nuk mund. Është folur kjo është. Se nuk ka rrugë kushtetuese, nuk ka legale. Po spekuluar kjo se mund ta sjellin në statut folur. Ata kush kanë thonë që e sjell? Po ka rrugë. Kush kanë thonë? Janë disa gjëra matosh ju jeni moti në këtë punë. Ata i prezantojnë folët dy draftet. Po. Ata i ballafaqojnë dhe mundohen me gjetë një mes. Kto e tha më herët zoti Shala. Prandaj, do më onë gjithë shka duhet me hi në rrugë kushtetuese, sepse asuacioni nuk mund të bëhet pas zgjedhjet. Do më onë, mas pori duhet zgjedhjet, sepse asambleistat e formojnë qatë shoqohet qatë asuacion. Kjo periudh e qëtyne tensioneve është periudha ideale për mu pajtu këta për asociacionin tim, së mërzit për rrugë ligjore edhe kushtetuese. Ja për më dhanë që Amerikanët kur ta bini një tim nuk i njekin ato rruga, dhe më thanë, ketë këtë tension që është këju, që to zjedhe, është periudha që në fakt kryhet tema e draftit. To tjera të ja, po kujto që qëtina ta ty me shkel kushtetutena, kanë me ta prut gatshëm. Edhe kanë me ta maru një ekip, edhe kanë me ta prezentu, edhe ki me pranu, edhe kanë me dalë me ta mbrojt. Kështo që ketë to filma tjera janë përqitësan. Ti më së mërzit për pjesën kushtetuse edhe ligjore.